buxhet e shtetit. Atë 0.03% buxhet e shtetit. Në shifre pa konsiderush. Vedëm për, sepse janë vetëm shpenzime operative, në investim të këtu, si që është në i makinë. Problemi që ka sot buxheti, shumë është problem pensioneve. Ne do kemi vidin tjetër 1% indeksim pensionesh. Ne vidin tjetër do kemi ruajtje në të njëjtin nivel për të katërtin vit radhazi të fondit për rimbursimin e medikamentit. Që ky është një tmerr i madh. Pra, çfarë është buxhet që shkon drejt shtresave në nevojë, sa po vjen e po ulet. Në sensin që inflacioni rritet, fondet në përgjithësi kur mbeten një lloj ulen. Po, patjetër. Nuk është e njëjta vlerë, patjetër. Nuk ka më të njëjtën vlerë. Pra ne po ja ulim fondet pikërisht atyre shtresave që kanë më tepër nevojë për paratë e buxhetit të shtetit. Fermerët do të ruajnë po të njëjtën mas subvencione që kanë pasi vjet nga buxheti i shtetit, por mos harrojmë, vitin tjetër nuk kemi i part. Çka do thotë që edhe ata po goditen. Pra, këtu është problemi i madh. Problemin e madh e shoh që ne kemi 8.1 miliardë euro buxhet vitin tjetër. Po. Dhe shtresat që do duhet të përfitonin më tepër, siç janë arsimtarët, siç janë mjekët, siç është investimi në shëndetësi, siç janë fermerët, siç janë pensionistët, siç janë ndihma ekonomike, ato të gjitha për shkak të inflacionit do ulen sepse po mbeten në vend në shifrë matematike. Pyetje si opozitar ndryshe, ka diçka që të pëlqen nga ky buxhet apo zero? Nëse e ke e parë, ose i ka zërat janë të shumtë aty. Një gjë për të përshëndetur është që u kujtuan edhe për punojësit e pushtetit lokal, që të rishikojnë rrogat, sepse ishte katandis pushtetit lokal, pavarësisht abuzimeve që bëhen në pushtetin lokal. Po digniteti i zyrtarit aty është i rëndësishëm. Unë, kur them pushtet lokal, kam parasysh ato edukatorët e çerdheve, ato edukatorët e kohëve. Do ketë rritje edhe për to. Që edhe për to, shpresoj që të ketë rritje, sepse do ishte të mërshme, që ky fond që shkon për rritje pakas pushtet lokal, mos shkojë. Mos shkojë, pa dyshim, bile sidomos për edukatorët njërë që është e domosdoshme. Dhe unë shpresoj që ta kenë parë në këtë sy. Është vetëm ja gjë për cilin do them. Ama, ti të çosh 1.6 miliard euro në investime publike, pa pasur një projekt madhor. Për çfarë janë këto 1.6? Nuk e di. Si nuk e di? Nuk e di. Kurse diti që merresh me zë për zë. Nuk kam një projekt madhor që të më ta shenjoj këtë vit 1.6 miliard euro, ne me 1 miliard euro kemi ndërtuar rrugën e kombit. Po. 1 miliard euro. Kemi 1.6 miliard euro si vit. Po si nuk e di, nuk janë. Nuk ka një. Se s'të jap do të asum përgjigje, do ta lexoj buxhetin që të. Mund të gjesh titull programe? Okej, po. Sa të duash. Okej. Sa të duash i ka. Mund të jetë në letër të bardh. Po. Nuk e lësh shifrën e bardh. Pra në rresht bardh. Po. Por nuk ka një vepër madhore. Tani pse bën? Pse jam unë shqetësuar për këtë? Sepse natyrisht këto lekë që nuk shkojnë te pensionisti, që i thon atë 1% do të arrisin pensionin. 60 milionë euro ka parashikuar vitin tjetër qeveria. Ja, u rriti 4% si vjetë u ankuan pensionistë. Sa 1%. Me 1%, vetëm 1%. Vetëm 1% indeksim. Nuk është rritja. Ka parashikuar. Është indeksim. Nuk ka parashikuar rritje. Rritje s'ka. Rritje s'ka. Rritje po del, po thonë. Është që pas skemës së re të pensioneve do ketë ndryshim. Nuk e di, në prill flitet që do ketë një skemë të re të. Nuk ka parashikuar, shiko. Ndryshimi i prillit shkruhet te letrat e nëntorit. Okej. Duhet të shkruar tani. Duhet të shkruhet tani. Okej. Mirë, 1 minutë. Dhe ka një ndëryrje. Kjo, më dia ta parë. Ta parë Erben. Pra, duke kur ti u thua këtyre dhe nga krahu tjetër nuk ka rritje. Dhe nga krahu tjetër ti shkon shpenzon për ca shifra që ne e dim shumë ku do shkojnë. Janë tendera. Pse shkojnë tek investimet sepse aty janë tenderat. Te ç'a bëhet te tenderat? Te dhe merren lekët. Prandaj shkojnë tek investimet dhe nuk shkojnë te pensionist, se po i mori pensionisti lekët. Nuk mbeten për të. Lekët në xhep ta. Po, me që ke ndërhyrje, se po vinte edhe më përqeshur, mendoj që duhet të bëj një ndryshim komisionet hetimore që na marrin ne si moderatorë, se besoj ta kemi drejtuar më mirë personale tash. Po. Fondi pensioneve nuk ka të bëjë me buxhetin. Fondi pensioneve është më një anë. Është skemë pensioneve që furnizon fondin pensioneve. E vetmja gjë që bën buxheti është që merr borx nga vetë vet dhe furnizon kompensuar. Kështu që kur flasim për ngritjen e pensioneve mos e lidhim me buxhetin. Unë do të dëshiroja që buxhet mos kishte asnjë z për subvencionim, se subvencionim është ajo. Patjetër. Është ja merr njëri dhe pastaj derdh te fondi. Po, ne do diskutojmë bash pastaj për skemën e pensioneve në Shqipëri. Dhe çfarë bën tani Rama? Rama bën një lëvizje. Dhe thotë ndryshojmë skemën e pensionit që mekanizmi i furnizimit të fondit pensioneve të arrijë
të dalë superior mbi pagesa dhe kjo është sjell ngritjen e. Do të themi një gjë për të qeshur të kjo. Në qoftë se, ne tani fillojmë buxhetin dhe i themi pse buxheti nuk po ngre pensionet, stop. Nuk jemi korrekt.